të nderuar mirëmbrëma. Si çdo natë që takohemi për të trajtuar tema të ndryshme, edhe sonte po takohemi për të trajtuar një tjetër temë. Sonte inshallah do të flasim për vllazërinë mes besimtarëve, për obligimet që kanë besimtarët mes vete, por edhe për gjërat që e rrezikojnë këtë vllazëri, por edhe gjithsesi që e shtojnë këtë vllazëri. Për ta trajtuar këtë temë, të ftuar në studio kemi Hoxhën Muhamet Broja. Hoxhë, selam aleikum, mirë se erdhët. Aleikum selam wa rahmatullah, mirë se jeni. Allah shpëleft. Amin. Atëherë po fillojmë me ajetin kuranor ku Allahu na drejtohet duke na thënë se me të vërtetë besimtarët janë vëllezër. Si komentohet ky ajet nga sureja Hujurat? Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd, të gjitha falëndrimet i takojnë Allahut. Salavatet dhe selamet ja dërgoi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, të shokëve të tij dhe të gjithë atyre të cilët e ndjekun rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Ky ajet i surës Hujurat është një ajet madhështor ku Allahu Azza wa Jall po tregon për një obligim që ka bërë besimtarëve. Është një lidhje e fortë që Allahu Azza wa Jall e ka bërë ndërmjet besimtarëve, kudo qofshin ata në lindje ato perëndim. Ky ajet kuranor vjen pas një ajeti kuranor ku përshkruhet një lloj i konflikti që mund të ndodhë ndërmjet besimtarëve dhe si duhet me menaxhu këtë konflikt. Pastaj Allahu Azza wa Jall e cek këtë ajet kuranor duke thënë se besimtarët janë vëllezër. Në aspektin e përgjithshëm kur të këshyrim këtë ajet është një lajm. Mirë po disa prej dietarëve ka thonë se me këtë Allahu Azza wa Jall ka dashur të tregojë se është obligim, nuk është vetëm një lajm se besimtarët janë vëllezër, mirë po është obligim që ka obliguar Allahu Azza wa Jall. Është një urdhëresë, një formë obligimi, nuk është vetëm se një tregim. Po, ashtu është. Ky ajet kuranor pra është që Allahu Azza wa Jall nëpërmjet këtij na pa edhe nëse i shikojmë edhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam na ka detyruar dhe na ka obliguar që të jemi vëllezër me besimtarët, për arsye se ata e posedojnë imanin, e posedojnë besimin, e besojnë Allahun Azza wa Jall të dërguarit dhe të gjitha ato gjërat të cilat na ka obliguar Allahu Azza wa Jall që nëse i besojmë ato konsiderohemi besimtar. Dhe pastaj Allahu Azza wa Jall po vazhdon, po thotë fa aslihu baina akhawaykum, jo vetëm që besimtarët janë vëllezër, mirë po në qoftë se ndodh ndonjë konflikt, ndonjë ngatërresë e cila mundet me shkaktu përçarje, mundet me shkaktu mosmarrveshje ndërmjet besimtarëve, atëherë thot pajtoni ata në mesvete, e në qoftë se e pajtojnë besimtarët në mesvete, atëherë Allahu Azza wa Jall ka porositur po ashtu në vazhdim të ajetit, duke na thënë se wattaqullaha la'allakum turhamun, jeni të devotshëm që në kupton zbatoni urdhëresat ndaj Allahut Azza wa Jall dhe largoni nga ndalesat e tij. E kjo është kuptimi i devotshmërisë, mirë po në të njëjtën kohë edhe kuptimi i devotshmërisë është që besimtari pra të dëm besimtarin, të jetë vëlla me ta, sepse çuçi e thashë më herët është një obligim që Allahu Azza wa Jall e ka bërë. Prandaj në qoftë se na i respektojmë, i realizojmë këto që Allahu Azza wa Jall po na premton se kemi qenë të mëshiruar nga ana e tij. Ai i cili është i mëshiruar nga ana e Allahut Azza wa Jall me të vërtetë do ta përshkruajë një mirësi e madhe, një begati e madhe në këtë botë, po edhe në botën tjetër. Pra ky është një komentim i shkurtë i ajetit kuranor. E qartë, gjithsesi do të duaj ndoshta të zate shumë më shumë komentimi, por me qenë se kohën e kemi të limituar, atëherë çka do të thotë realisht që besimtarët të jenë vëllezër, cilat janë obligimet që ata i kanë ndaj njëri tjetrit, a janë përmendur ato në ajete dhe në hadithe? Nëse i vështrojmë ajetet kuranore edhe hadithet e shumta të pejgamberit alayhis salam, do të vërejmë se Allahu Azza wa Jall ka bërë që ka caktuar disa obligime ose disa detyra. Këto janë përshkruar në një hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam sikurse hak e drejta besimtarit ndaj besimtarit. Mirë po ky hak është më i përgjithshëm, që nuk kupton se disa prej të drejtave mund me qenë obligative, vajibe, disa prej të drejtave mund me qenë mustahab. Po prap të dy këto janë të drejta që besimtari i ka ndaj tjetrit. Për shembull, nëse marrim një ajet kuranor ku Allahu Azza wa Jalla thot
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. Besimtarët janë miq të njëri tjetrit, dhe duan njëri tjetrin. Janë dashamirë të njëri tjetrit dhe urdhërojnë për të mirë dhe ndalojnë nga keqja. Në këtë ajet përmenden dy obligime ose detyra që kemi ndaj besimtarëve. Së pari është detyra që ta dojmë besimtarin, për arsye se ai beson Allahun Azza wa Jall dhe vepron sipas urdhave të tij dhe largohet nga ndalesat e tij, që nënkupton kjo se duhet ta duajmë me një dashuri të sinqertë, e cila nuk është ndërtuar mbi interes material ose interes të kësaj dynjaje në përgjithësi. Prandaj ai i cili vepron këto atëherë e ka dash një besimtar. Na e dimë edhe atë hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thotë se thalathun men kunna fihi wajada bihinna halawat al-iman. Ai i cili posedon ose gjendet tek ai tri cilësi, atëherë e ka shiju, e ka përjetuar atë ëmbëlsinë e imanit. Njërin prej tyre është që të doj kur ta doj dikë, mos ta doj përveç se për hir të Allahut Azza wa Jall. Pra të jetë sinqert, dashuria të jetë sinqert, jo për diçka tjetër. Po ashtu është përmendur në këtë ajet edhe urdhërojnë për të mirë edhe ndalojnë nga keqja, që nuk kupton se ata e këshillojnë njëri tjetrin. Ata urdhërojnë për të mirë në përgjithësi, edhe jo besimtarët, mirë po sidomos besimtarët i urdhërojnë, i këshillojnë që në qoftë se ka ndodhur për shembull ndonjë gabim, ndonjë lëshim nga ana e tyre, atëherë ata mundohen që ta riparojnë, ta ndreqin atë moral. Sigurisht. Pastaj në qoftë se i vështrojmë ato ajetet, edhe një ajet tjetër kuranor ku Allahu Azza wa Jall thot wa idha huyitum bi tahiyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Thot edhe kur të përshëndeteni me ndonjë përshëndetje, atëherë thot kthajuni aty në të cilët ju kanë përshëndetur më mirë, në një përshëndetje në mënyrë më të mirë, ose aq sa është ajo. Do të thotë edhe kjo është një hak, një obligim i besimtarit që dikush në qoftë se përshëndet, për shembull me selam, atëherë t'ia kthej selamin në mënyrë më të mirë, ose ashtu siç e ka bërë selamin. Ndërsa tek hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe këtu ka hadithe të shumta, më i njohuri është hadithi të cilin e përcjell Imam Muslimi në Sahihun e tij. Ky hadith ka dy transmetime. Thot haqqul muslimi ala al-muslimi khamsun, në disa transmetime sittun, që do të thotë e drejta e besimtarit ndaj besimtarit ose obligimi i besimtarit ndaj besimtarit, këto janë 6 gjëra. Në një transmetim thot 5 gjëra. Ne po marrim atë transmetimi që është me 6 gjëra. Thot idha laqitahu fasallim alayh. Nëse e takon, jepi selam. Wa idha marida fa'udhu. Kur të sëmurët, vizitoje. Wa idha stansahaka fansah lahu. Në qoftë se kërkon te këshill, atëherë jepi këshillën. Thot wa idha da'aka fa'ajibhu. Në qoftë se të thret në një gosti, në ndonjë aheng e cili është i lejuar, atëherë përgjigju ftesës së tij. Wa idha atisa fa hamidallaha fa shammithu. Në qoftë se ai të shtin edhe thot alhamdulillah, atëherë thuaj yerhamukallah. Edhe në qoftë se wa idha mata fattabi'hu. Edhe në qoftë se ai vdes, atëherë përcjellë xhenazën e tij. Këto janë shkurtimisht ky hadith madhështor i cili i ka përmbledh këto obligime, të cilat disa prej tyre mundën ndoshta me qenë në atë kategorinë e mustahabit, sigurisë me dhënë selam, nga se kthimi i selamit është vajib, ndërsa dhënia e selamit është mustahab, po ashtu edhe kur të thret dikush dikë në një gosti, dietarët thekun se nuk është vajib, përveç se në qoftë se është një rast martese, atëherë bëhet vajib natyrisht edhe me ato kushtet e tjera. Po ashtu edhe hadithet e tjera të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që të cilat flasin për të drejtat e besimtarëve ndaj njëri tjetrit, që mos ta muslimu akhul muslim la yadhlimuhu wa la yahqiruhu wa la yakhdhuluhu. Besimtari është vllai besimtarit, nuk i bën atij pa drejtësi, e as nuk e nënçmon, as nuk e lën në balt,
Pikërisht për këtë doja t'ju pyes, përderisa kemi kaq shumë obligime ndaj besimtarëve, me qenë se janë vëllezërit tonë dhe obligohemi që t'i duam ata, pra kemi edhe ndalesa që të mos krijojmë konflikte me ta, të mos derdhim gjakun e tyre e kështu me radhë. Pra ka edhe ndalesa që e rrezikojnë këtë vëllazëri. Po, është interesant ky ajeti kuranor në surën Hujurat që shëtësika dhe më herët, është i ndërlidhur me pjesën paraprake. Wa in ta'ifatani min al-mu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma. Nëse ndodh që dy grupet besimtarëve ose dy besimtarë të vinë konflikt ndërmjet vetit, këtë ndonjë luftë ndërmjet tyre, mosmarrveshje, atëherë thot Allahu Azza wa Jall pajtonin mes veti. Që pastaj e ka pasur me këtë ajetin kuranor, thot besimtarët janë vëllezër, që don të thotë se konflikti, mosmarrveshja e cënon edhe zbeh atë vëllazërinë. Pastaj nëse e vërejmë atë ajetin pastina, ja ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayrun minhum. O ju të cilët keni besuar, mos të tallet dikush, mos të përqesh, mos të përçmon dikë e cili ndoshta ndodh që të jetë më i mirë tek Allahu Azza wa Jall. As aja grua ose ai grupi grave mos ta përqeshin. Po ashtu edhe ajeti tjetër kuranor, ja ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'd adh-dhanni ithm. O ju të cilët keni besuar, largoni prej dyshimeve, prej mendimeve të këqija se disa prej tyre janë të ndaluara. Edhe mos bëni gibet, mos bëni spionim, të gjitha këto që janë sekon këto ajete kuranore, të cilat ndoshta ai boshti kryesor i tyre është ai fjala Allahut Azza wa Jall besimtarët janë vëllezër, janë gjëra të cilat e cënojnë vëllazërinë në Islam. Po, e kuptuam. Dhe me gjithë këto porosi, si duhet jetuar besimtarët praktikisht mes vetes, si jetojnë ata qoftë mes vete, por edhe në raport me të tjerët? Në ndritën e këtyre ajeteve edhe haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, na edhe pse disa i cekon mirë, po nuk është problem edhe me i cek se edhe një herë me përsërit që besimtari është vllai besimtari që nënkupton, nuk është vetëm fjalë goje, sepse plot për njerëzve ndoshta e flasin këtë fjalë, mirë po ndoshta në zemrën e tyre nuk është mbjell kjo vëllazëri ashtu siç duhet, nga se mundet me ndodh që mos ta dajt vllaut të tina atë mirën sikurse që don për vete dhe gjërat e tjera, mirë po nëse na i praktikojmë ato ato porosi, e sidomos nëse ndodh një besimtarit për shembull në raste të fatkeqësie, në raste të lashe, probleme, atëherë duhet të jemi afër tina, duhet të jemi që të ndihmojmë nëse kemi mundësi, nëse jo, atëherë bile se paku ndonjë dua ose të kontaktojmë me dikë i cili mundet me ndihmu, pra që të marrim pjesë në gëzimet edhe në pikëllimet e tyre, edhe që mos të majmë mëri, mos të kemi smir, mos të bëjmë padresi atyre, e shumë gjërat e tjera të cilat i përmbledhin këto hadithe dhe ajetet e Kuranit. Po, e qartë. Në anën tjetër, futja e gëzimit në zemrën e besimtarit është obligim, por si bëhet kjo? Si mund të fusim gëzim në zemrat e besimtarëve? Është një hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, hadithi është i mirë, domethënë është i argumentueshëm, në të cilin ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam inna ahabba al-a'mali ila Allah idkhalu as-sururi ala qalbi al-mu'min. Prej veprave më të dashura tek Allahu Azza wa Jall është futja e gëzimit në zemrën e besimtarit. Nëse kthehemi në histori dhe e marrim atë rastin e Ka'b ibn Malikut, i cili ishte njëri prej atyre 3 personave të cilët nuk kishin marrë pjesë në rrugën në luftën e Tebukut, dhe pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i kishte urdhëruar muslimanë që t'i bojkotojnë. I kishte bojkotuar pejgamberi alayhis salam dhe shokët e tij në një periudhë kaq të gjatë, 50 ditëshe, bile në ditën e 14 deri në 50-ën kishte obliguar që edhe të largohen nga bashkëshortet e tyre. Mirë, po në momentin që zbret ai pendimi nga ana Allahut Azza wa Jall, që shpërshkruhet në sirat pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi alayhis salam kjo i erdh në pjesën e 3 të natës, pastaj në namazin e sabahit i njoftoi muslimanët se Allahu Azza wa Jall ju ka pranuar pendimin Ka'b ibn Malikut edhe 2 aty në shokëve të tij, të cilët ishin Hilal ibn Umayya dhe Marara ibn Rabi'. Pastaj thot besimtarët, domethënë marrën këtë lajm të mirë dhe më njëherë
tentuan të shkuan te Kabe ibn Maliku. Që t'ja kumtojnë këtë lajm pra. Thot Kabe ibn Maliku, interesant, thot në atë moment thot unë e kisha falur sabahin në një kulm të një shtëpie dhe po ndëgjoj një zë të lartë i cili thot përgëzau Kabe ibn Malik sepse Allahu Azza wa Jall të ka pranuar pendimin. Thot në atë moment edhe dikush e kishte marrë rrugën për marrë të unë me një kalb, mirë po zëri atina thot ishte më i shpejt. Prandaj si erdhi tek ai tek unë, thot unë më një herë i mora ato 2 tesha të cilat i kisha dhe që nuk kisha tjera tesha edhe ja japa si hedije. Pastaj i mora huazua disa tesha të tjera dhe kështu pastaj erdhen tufa njerëzit për të më përgëzuar. Pra besimtari ka mundësi që të fut gëzimin në zemrën e besimtarit në mënyra të ndryshme. Ose ndoshta mund të më ndodhë kjo edhe me hedije, mund të më ndodhë me një fjalë të mirë, një përgëzim për një lajm të mirë, me nderimin që e bën ndaj të afërmit të tij e kështu me radhë. Ka forma të ndryshme. Gjithsesi dhe kjo ndoshta tregon edhe ka edhe mësime tjera se ne nuk duhet të gëzohemi me lajmet me fatkeqësitë që ndodhin besimtarëve, por në anën tjetër duhet të gëzohemi kur ata kthehen në rrugën e drejtë pas gabimeve kur për shembull në këtë rast u shpranuar pendimi. Bile ajo gëzimi me lajmet e këqija që vijnë muslimanëve është ndaluar. Është ndaluar për arsye se besimtari nuk gëzohet me lajmet e këqija që vijnë muslimanëve sepse e dën për ata çka dën për vete. Gjithsesi, sepse ndodh ndonjëherë që në kohën e sotme ndoshta kur dikush prej besimtarëve bën gabime apo edhe devion, të tjerët me njëherë gjykojnë, ndërkohë që do duhet ndoshta të ishte e kundërta që të gëzohemi për pendimin dhe kthimin e tyre në fe. Ashtu është që njeriu gëzohet sepse një hadith e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ku thot pejgamberi alayhi salam la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, thot nuk ka besuar askush prej jush. E që kuptimi i kësaj fjale është nuk ka besuar askush prej jush me një besim të sinqert, një besim të rregullt, tamam si duhet, përderisa të dën për vllain e tij atë çka dën për vete. Çka nuk kupton kjo? Si komentohet ky hadith? Kjo nuk kupton që besimtari sikurse që ka dëshirë që vetë jetë të shëndosh, mos jetë të sëmur, të dojë edhe për të tjerët që të jenë të shëndosh dhe mos jenë të sëmur. Sikurse që ka për vete qef që të ketë pasuri që mos ketë më nevojë mi kërku njerëzve, atëherë edhe për të tjerët ta doj këtë. Po ashtu sikurse që dëshiron për vete që të jetë në rrugën e drejtë, edhe mos bën gjinohe, atëherë duhet të doj edhe për të tjerët. Sikurse që dëshiron për vete që të kaloj të ketë mirësi edhe me familjen e tij, me gruan edhe fëmijën e tij, mos ketë probleme familjare, bashkëshortore, atëherë edhe këtë të dëshiroj edhe me të tjerët. Ky hadith i pejgamberit alayhis salam është urdhër ose është një obligim, sepse kjo nëse e shikojmë ose e vështrojmë pak më mirë këtë hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kur e dën dikush për dikë, ata çka dën për vete, dën të thotë zemra e tij është e pastër, nuk ka zili. Po, ndërkohë nëse nuk është në këtë nivel dashuria ndaj vllajt, se nuk ja duam të mirën sikurse ja duam vetes, a është i rrezikuar besimi jona, do të thotë se nuk jemi besimtar, se nuk jemi musliman, apo nuk e kemi të plot besimin? Kjo do të thotë se nuk e kemi të plot besimin. Besimi në atë moment është i mangët, mirë po nuk do të thotë se besimtari nuk del, do të thotë del prej feje. Mirë po, përderisa ai ka ndonjë dikush, ka ndonjë zili për dikën, që nuk ka qef me pa më mirë sikurse ai ka dëshirë që vetëm ai të jetë i pari, vetëm ai të ketë punët më së miri, vetëm ai që të jetë para të tjerëve të dallohet me diçka, atëherë kjo tregon se në zemrën e tij ka zili. Prandaj kjo vjen ndesh me këtë hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pse muslimanët pse besimtarët nuk hidhrohen, pse nuk duhet hidhrohen ata? Për arsye se janë vëllezër, për vetë fjalët që janë vëllezër edhe e kanë një besim tek Allahu Azza wa Jall, e kanë një pejgamber, e kanë i besojnë të njëjtat, atëherë kjo është ajo e cila bën që ata të jenë të kapur të lidhur me një litar të vetëm. Ai që është litari i Allahut Azza wa Jall. Për këtë arsye është edhe ndaluar me u hidhur ndërmjet vete për çështje personale, për çështje të dunjas, më shumë se sa 3 ditë, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Në atë moment, nëse hidhrohen, atëherë më mirë për tyre është ai i cili ja zgjat dorën edhe pajtohet me tjetrin. Qartë. Dhe gjithsesi folëm mjaft për obligimet që kemi si besimtar ndaj njëri tjetrit, por
çka e shton këtë vllazëri mes besimtarëve? Këto e shton edhe urdhërimi për të mirë, edhe ndalimi nga keqja, këshillimi që ja bëjmë të tjerëve, vetë fakti që dikush nuk mundet me jetu vetë, është, si shton një fjalë, është medenium bi tabe, është një socializum, që s'mundet me i nejt pa tjetrin, pa dyshim se ai tjetri në momentet të saktume ka mundësi me bë gabime, ka mundësi me bë lëshime, edhe besimtari është pasqyrë e tjetrit, sepse edhe ai mundet me e bë të njëjtën gjë. Prandaj nëse e këshillojmë njëri tjetrin, e urdhërojmë për të mirën, e ndalojmë nga keqja, mirë po fillimisht në ta kemi dashur atë për hir të Allahut Azza wa Jall, sepse kjo pastaj ndikon që ai kur të jap këshillën ose kur të urdhëron për të mirë, nuk e injoron, nuk e përdhos nderin e tij para të tjerëve, i mbulon të metat e tij, nuk i shpalos ato të meta para të tjerëve, atëherë kjo edhe më shumë e shton dashurinë tonë ndërmjet neve. Po, mirë, si ishte vetë i dërguari alayhis salam me shokët e tij, si ishte vllazëria e tij me ta? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe shokët e tij nuk ka histori tjetër në botë që kanë shkruar këta shembull, këto raste të cilat i ka bërë ai me shokët e tij ose në raport të shokët e tij mes veti. Po. Së pari kur ka ardhur në Medinë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka vllazëru besimtarën me veti, ka vllazëru muhaxhirët me ensart. Muhaxhirët të cilët ishin ardhur, ishin shpërngulur prej Mekës, edhe të cilët shpeshherë nuk posedonin as ushqim as gjë ndoshta me vete, atëherë kishte bërë vllazëri mes tyre që në fillim nuk kuptonte edhe mundësitë të trashëgimit të njëri tjetrit. Prandaj nëse i shikojmë ata sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, domethënë ishte në gjendje që edhe kalin, edhe devën, edhe ndoshta edhe gruan e tina, nëse përcendonte më shumë se sa një grua, ta shkurorëzonte atë grua dhe ta martonte me muslimanin e ri. Siç është rasti me Abdulrahman ibn Aufin, që i kishte ndodhur atij me njërin prej ansarëve, por e kemi edhe rastet e tjera. Do të thotë ne nëse në këtë shoqërinë tonë dikush për shembull do të vinte pe një komuniteti tjetër. Po. Edhe dikush do të na bënte, do të na obligonte ndonjë vllazëri të tillë, siç ka bëu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nuk do të ishim në gjendje. Nuk do të ishim në gjendje ta bënim këta. Mirë pa ata kanë bë. Tregohet edhe në betejën e Jarmukut se disa prej muslimanëve ishin plagosur rënd, edhe në mesin e tyre ende ishin, domethënë ishin në fund të jetës së tyre, mirë po ende ishin gjallë. Dhe dikush i cili përkujdeset për ata të plagosurit vjen edhe ndëgjon një zë duke rënku, i ofron ujë, në atë moment e dëgjon ai dikon tjetër, thotë shko se ai ndoshta ka nevojë më shumë se sa unë, edhe kështu ai tjetri i treti dëgjohet ai zëri tina, atëherë secili e favorizonte shokun i lejke ato egon e tina dhe ato interesin e tina. Në atë moment, derisa shkejti i treti, këta dy vdiqen. Mirë po kjo është një shembull i lartë që na kallëzon se çfarë vllazërie kishte. Tregohet edhe një rast tjetër, thot Abdullah ibn Omeri radiallahu ta'ala anhu, thot se njëherë njënit prej ensarve, ju kishte dhuruar një kuk dele që ta hante si hedije. Mirë po ai kishte menduar se dikush tjetër është më nevitar se ai. Atëherë kishte urdhëruar që këtë kokë delet që të dërgonin tjetër kujt. Kështu edhe ai tjetër kishin shkuar deri në 7 persona derisa në fund kishte ardhur përsëri tek ai. Dhe sigurisht tregimet janë ngjarje të jashtëzakonshme këto, por a do të thotë fjala vllazëri dhe ta duash dikë për hir të Allahut, a do të thotë se nuk janë vetëm një fjalë goje, por ka përgjegjësi, sikurse ensarët i pritën muhaxhirët nga Mekka kur shkuan, kur emigruan në Medinë dhe ndajtën pothuajse përgjysmë çdo gjë që patën, u dhan vëllezërve të tyre. Me të vërtetë është e lehtë me fjala e gojes. Po. Mirë pas zbatimi i kësaj në praktikë është shumë e vështirë, sidomos në këtë kohë të materializmit, në këtë kohë të egoizmit, në këtë kohë kur njerëzit domethënë dëshirojnë vetëm për vete të i marrin ato gjërat, edhe të mos i japin të tjerëve, mos të ndajnë me ta asgjë. Prandaj në këtë
Në këtë raste shprehet ajo besimi dhe imani i fortë i besimtarëve, edhe shprehet ajo me të vërtetë se a kemi vëlla dikon ajo. Mirë po gjithsesi me vepër. Po. Gjithsesi me vepër e jo vetëm me gojë. Ndërkohë që edhe populli shqiptar është sprovuar në të kaluarën me luftën e Kosovës, kur kanë emigruar, thuaj se mbi 1 milion njerëz nga Kosova kanë emigruar në Maqedoni dhe në Shqipëri dhe janë strehuar, janë pritur. A do të thotë, është edhe kjo një lloj edukate trashëguar nga feja që të presim, të strehojmë njëri tjetrin, po ashtu është dëshmuar ndoshta edhe me këtë tërmetin e fundit që ishte muaji më parë në Shqipëri ku i gjithë populli thuajse u mobilizua nga të gjitha anët e botës shqiptar kudo që janë për të ndihmuar vëllezërit e tyre në Shqipëri. Padyshim se këto morale të cilat janë trashëguar ndoshta me shekuj, edhe të cilat kanë mbetur një kohë të gjatë, këto në momente të caktuara, momente fatkeqësish, këtu domethënë dalin pa këto morale. Mirë po fatkeqësisht kohët fundit ka nisur mos be. Po prap ka hajër ka mbetur diska prej asaj vllazërie. Po mirë, cilat duke qenë se po shkojmë nga fundi, cilat janë ato frytet e vllazërisë mes besimtarëve? Frytet e vllazërisë është se Allahu Azza wa Jall na don, ai i cili e don vëlla, wajabat mahabbati lil mutahabbin fihi. Thot Allah pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot Allahu Azza wa Jall, unë kam bërë obligim dashurinë për ata të cilët e duan njërin tjetrin për hir të Allahut Azza wa Jall. Po ashtu është edhe për fryteve të vllazërisë që hyrjen në xhennet, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot në një hadith, lan tadkhulul jannata hatta tu'minu wa lan tu'minu hatta tahabbu. Thot nuk keni me hyrë në xhennet derisa të besoni. Nuk keni me besuar derisa ta doni njëri tjetrin. Po ashtu për fryteve është edhe shfaqja e unitetit, edhe ndoshta në një moment të caktuar besimtari nuk ka nevojë për tjetrin. Mirë po gjithsesi do të vinë ndonjë moment që do të ketë nevojë dhe pastaj do të shijon atëfar vllazërinë e tij me tjetrin, nëse ky për shembull i ka ndihmuar atin tjetrit. Sigurisht. Kur dëshmohet ajo vllazëria vërtet mes besimtarëve? Në momentet më të vështira. Siç thot Aliu radiallahu ta'ala anhu, besimtari vërtet, vllai i yt i vërtet është ai i cili në moment që ki ndonjë fatkeqësi, ndonjë breng, i vjen edhe të pyet. Nuk është vetëm ai i cili është në mirëqenie edhe në rahati, edhe i cili është shok me ty, sepse mund të ndodhë që në momentet të mirëqenies njeriu të ketë shok vetëm për interes. Mirë po kjo të mos shprehet që është punë interesi. Mirë po në momente kur është fatkeqësia, kur është pikëllimi, kur janë ato brengat e mëdha, atëherë në ato momente shfaqet vllazëria vërtet. O sepse në mirëqenie pra nuk vrehen ato. Ndërkohë besimtarët duhet të jenë kujdesshëm që jo vetëm në kohë fatkeqësish, sprovash apo vështirësish të ndryshme si sta të vizitojnë dhe të thonë njëri tjetrit a ke nevojë për diçka, këtu e ke ndihmën time, por duhet që edhe jashtë këtyre vështirësive të jetë ky kujdes për të pyetur vllain nëse ka nevojë për diçka të caktuar. Ajo është një prej atyne detyrave, për arsye se disa dietarë sikur se që kanë cek thonë se njëra prej detyrave të besimtarit dhe tjetër edhe me pyet për ta, për nevojat e tij, pa marrë parasysh a është në gjendje të fatkeqësisë, apo është në gjendje të vështirë apo jo. Bile në disa raste njeriu mund të marrë një grad të madhe të shpërblimit nëse është prej atyre të cilët i interesohet për vllahun e tij edhe pyet tjetrin për mos më munduat vllahun e vet. Mos të ngushtohet. Po, mirë, çfarë rrezikon? Tham për ato që shtojnë vllazërinë që mirë, po çfarë rrezikon këtë vllazëri? Gjithsesi po kthehemi tek ajetet e Allahut Azza wa Jall edhe te hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ato të cilat çush e ka edhe më herët ajeti kuranor, besimtarët janë vëllezër, konfliktet në mes tyre, luftrat, përgjakjet, e kështu me radhë janë të cilat e cënojnë. Pastaj e cënon edhe zilia, sepse zilia, kuptimi i zilis, sipas disa dietarëve është dëshira e dikujt që tjetri, vëllau besimtar, të mos të posedon një të mirë. Mirë po disa dietar kanë thënë edhe që vetëm urrejtja që Allahu Azza wa Jall e ka furnizuar atë me atë të mirë, ose ja ka jap ndonjë cilësi, kjo konsiderohet zili. E zilia vjen në kundërshtim
të drejtë për drejtë me vllazërinë. Pastaj padrejtësia, sepse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në ajet kuranor ka thonë el-muslimu akhul muslim la yadhlimuhu. Besimtari është vllai besimtarit, nuk i bën padrejtësi. Çfarë do mënyre qoftë ajo padrejtësi? A qoftë ajo padrejtësi në nder, në moral, në pasuri e kështu me radhë. Dhe në fund, është Ramazani një mënyrë e mirë për ta shtuar vllazërinë. Ndonë se në këto kohë ndoshta janë kufizuar ato lëvizjet dhe jo si çdo Ramazan tjetër mund të ftojmë musafirë si kemi ftuar vitet e kaluara, por megjithatë a mund të bëjnë të paktën një telefonat me dikë që nuk i kemi pasur raportet e mira, ti themi se kemi gabuar, ti përmirësojmë ato raporte, të bëjmë lutje për këta persona, mund ta kalisim veten në këtë aspekt gjatë këtij Ramazani. Në Ramazanët e mëhershëm me të vërtetë është shfaqja e vllazëria më shumë, duke qenë se njerëzit kanë qenë solidarë ndaj njëri tjetrit, e kanë thirrë njëri tjetrin me iftara, kanë vizituar njëri tjetrit, e kështu me radhë, edhe e kanë shprehje, vllazëria është shprehje më shumë. Mirë po në këtë Ramazan njeriu prapse ka mundësi me qenë vëlla me shprehja të vllazërinë në mënyra të ndryshme. Duke qyshe se edhe tim, duke e thirrë në telefon, duke u interesu për gjendjen e tij, ndoshta në momentet në 10 ditën e fundit, ndoshta nuk është i përgatitur, nuk ka para, nuk ka mjete materiale, ka nevojë për diçka. Ka mënyra të ndryshme të cilët njeriu mund të shprehë vllazërinë, s'pako bile edhe një dua. S'pako edhe një dua për vllahun, edhe nëse ai nuk e din. Në qartë, bukur kjo. Atëherë që të arritu në fund, faleminderit që ishim me ne për ta trajtuar këtë temë. Allah është përbleftë. Faleminderit. Të ndëruar teleshikues, ky është emisioni sonte, por të agjëruesit deri në takimin e radhës, mirupafshim.